Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit 7, është ky edicioni i lajmeve i orës 15:00. Gjatë kësaj kohe do e njohim me lajmet kryesore deri në këto momente. Shtëpia ish komandantit të përgjithshëm të ushtrisë çlirimtare të Kosovës Sulejman Selimi në lagjën Qendresa në Veternik është bastisur të njëjtën nga dhomat e specializuara të Hagës. Bastisja që filloi në orët e para të mëngjesit përfundoi rreth orës 12:00. Lajmi është konfirmuar edhe nga gjykata speciale, të cilët kanë deklaruar se të tilla operacione po kryhen vazhdimisht. Gjatë ditës është raportuar për bastisje edhe në shtëpinë e ish-ministrit të drejtësisë Hajreddin Kuqi, por se i njëjti e ka mohuar lajmin. Në një prononcim për gazetën Ekspres, Kuqi tha se ka pasur një kontakt rreth punës që bën, por se s'ka pasur bastisje në shtëpinë e tij. E lidur me bastisjen e shtëpisë Sulejman Selimit është deklaruar edhe avokati i tij Artan Qerkini. Të ndjekim një pjesë të asaj se çfarë i tha i medjave. Siç edhe keni raportuar, me urdhër të gjyqtarit procedurës paraprake, është bastisur shtëpia e zotit Sulejman Selimi. Fillimisht vlen theksohet se ai nuk e ka statusin e personit të dyshuar, por sipas urdhrit të gjykatës mendohet se në shtëpinë e tij mund të ketë pas prova të cilat ndërlidhen me procedimet penale për pengim të drejtësisë. Ne i kemi disa vërejtje në vetë urdhërin, mendojmë se nuk është lëshuar në përputhje me dispozitat ligjore, e përmëshëm i cenon edhe disa të drejta kushtetuse të personave, sepse nuk mund të cenohet privatësia një personi, me një urdhër të gjykatës nëse ai se ka statusin e personit të dyshuar, mirë po ne të gjitha këto çështje do t'i adresojmë në kohën dhe pranë institucioneve përkatëse të dhomave të specializuara. Ndërka që gazetari Lirim Mehmetaj është përgjigjur thirrjes prokurorisë në Prishtinë për veprën nxitje përçarjes dhe mosdurimit. Detaje rreth intervistimit të tij në prokurori i dha para medjave pasi që përfundoi këtë proces. Parari punës se gjen në pallat të drejtësisë. Por gazetari Lirim Mehmetaj po hyn në prokurorinë themelore jo për të ushtruar profesionin, por si pandehur. Shkas për paraqitje në këtë cilësi ishte dëpënimi kallëzimit penal kundër tij për nxitje të mosdurimit të përçarjes nga një deputet i lëvizjes vetëvendosje. Zotri Basha njihet për një kështu delitant politik, edhe ai ka bërë një pretendim që disa qytetarë në rajonit Kosovës kanë mangu biologjikisht diçka në raport me disa qytetarë të vendit tjetër. Saksisht ai ka nënkuptuar se kur qytetarët e Drenicës që vinë me jetu në Prishtinë duhet ose më nisë problem për këtë fakt, edhe mos me pas kërkesa të shtume, që shtu ataj me një gjuhë shumë të varfën, për lypin më nxej. Normalisht që onë këtë gjuhë fashiste, kom ekspozu. Gazetari Mehmetaj deklaroi që edhe i ofroi ndihmë prokurorës Rukije Shasivari për të cilën është bindur se po detyrohet të ndërmarrë këto veprime. Prokurorës i ofrova ndihmë dhe mbështetje, i thashë që kushdo që po të bën presion, na jemi në anën tënde edhe mundemi me ekspozu atë lloj shantazhuesi që të ka detyru edhe të ka obligu me përfshi veten në këtë gabim të madh profesional që mundet me i kushtu nashtë edhe me karrierë, nashtë edhe me ulje pagë, nashtë edhe me përjashtim. Në shenjë mbështetëse për të, prezent fizikisht aty ishin edhe kolegët e ti gazetar Berat Buzhala, Ermal Panduri e Imer Mushkolaj. Seancë gjyqësore sot pati edhe për një vrasje që kishte ndodhur në janarin e vitit kaluar. Dibran Hoxha i njohur si Kobra, Rolan Susuri, Erben Veza, Burim Azreku dhe Jesmir Badali u deklaruan të pafajshëm lidhur me akuzat për rastin e vrasjes së V.C. me 3 janar 2023 në lokalin Kobra City në Prizren. Deklarim rreth fajsisë të akuzuarit e bën në seancën fillestare këtë të njëjtën në gjykatën themelore në Prishtinë pas leximit të akt akuzës nga prokuroria Merita Bina Rugova. Më pas i akuzuari Kobra ju drejtua të akuzuarit Rolan Susuri duke i thënë se zotni keni me pjell DVR 16 muaj, jam tumajt burg keni me pjell DVR. E pas kësa i njëti është përjashtuar nga sala e gjykimit, por është sjell pas pak momentesh.
Dërgaq Partia Social-Demokrate e Kosovës ka mbajtur sot një aksion simbolik para kuvendit të Republikës së Kosovës për të kundërshtuar ligjin e ri të këshillit prokurorial të Kosovës. Aktivistët e kësaj partie kanë vendosur figurën e kryeministrit Albin Kurti me shkrimin dua të bëm prokuror. Aksioni është mbajtur para kuvendit pak para nisjes së seancës plenare ku në renditje është projekt ligji për KPK-n. E pikrisht antari i PSD-s, antari kryesisë së PSD-s Zgjim Hyseni, ka thënë se qeveria po kërkon ta marrë nën kontroll edhe këtë organ të akuzës, madje sa i përket këtij ligji për KPK-n, nuk janë marrë parasysh as vendimet e gjykatës kushtetuese. Të ndjekim një deklaratë të tij. Ka nis mandatin qeveria Kurte, është drafti i tretë mbi Këshillin Prokurorial të Kosovës. Draftin e parë i kanë rënë shkurt. Kanë thonë, 4 antari zgjedhin prej kuvendit me shumist thjesht, edhe 3 prej prokurorëve. Për me reduktu e me thjeshtu, kjo i bjen, krye prokurorin me mujt me ta zgjedh krye ministre. Është qika që thjesht. Masi që Komisioni Venecia ja u ka asgjësu, ja u ka shkoklu këtë legj, e kanë bo strategjin pak ma perfide. Shërptorët me shkollë të Albin Kurti thanë, okej, tash, pra, shumica ka me qenë e prokurorëve. Përveç projekt ligjit për këshillin prokurorial të Kosovës që ishte në renditje sot në kuvendin e Kosovës, gjithashtu në renditje ishte edhe një nga temat më diskutuara së fundi në vend. Madje këtë të njëjtë deputetët do të kenë para vetes projekt ligjin për shëndetin riprodhues apo IVF i cili pritet të votohet para atyre. Por edhe kësaj radhe tentativa ishte dështuar dhe kësaj radhe për shkak të mungesës së deputetëve në votim. Kjo është hera 4 të radhazi që pushteti tenton të votojë amandamentet e propozuara nga deputeti i vetëvendosjes Visar Korenica. Votimi është braktisë edhe nga partitë opozitare, LDK, PDK dhe AK. Në kuvendin e Kosovës, sot është folur edhe për ditën e mësuesit dhe për gjendjen arsimit në vend në këtë 7 mars. Si ndjekim disa nga ato që u thanë. Dita e mësuesit duhet na ndërgjësoj të krijojmë kushte më të mira për të gjithë fëmijët dhe të rinjtë tanë që nga arsimi parashkollor e deri të arsimi pas universitar. Kjo fest duhet na mobilizoj të gjithve në radhë të parë mësimdhënësit. Dhe si për ironi sot në Liri, mësimdhënësit vetëm në këtë dy muajt e fundit, rreth 600 sosh kanë larguar nga Kosova. Është e dhimbshme të shohësh se si shkollat përballen me resurse të mangëta, programe të vjetra, punëtorë të arsimit të kërcënuar dhe të demotivuar e të nënvlerësuar me pa siguri, pa qasje, pa integrime, pa motivime dhe rezultate të kënaqshme. Jemi hipokrit, ne që rrehim shuplaka të gjithë për veteranët e arsimit, atë njëjtën kohë përkrahim ndryshimet ligjore me ju hek vitet kontribut dhënse. Imaginoni sa hipokrit jem. Nuk po i përdori fjalë tjera, po jem hipokrit. Kjo po ndodhë në parlamentin e Kosovës, dashëm sus, po ju rrejmë me këto shuplaka. E pak para se të fillonte kjo seancë në kuvendin e Kosovës, 14 organizata nga shoqëria civile kanë nisur marrjen e një peticioni për siç tan ta shpëtuar arsimin në vend. Ti ndjekim disa deklarata nga ky aktivitet. Sa djemi mbledh, me fillu mbledhje në 10.000 nënshkrimeve për shpëtimin e arsimit në Kosovë. Pas rezultatit të testit PISA, të cilët kanë dalë në 10 orë 2023, organizatat e shoqërisë civile të arsimit parauniversitar janë shqetësuar jashtëzakonisht shumë. Jemi shqetësu me rezultatet në vetvete, e gjithashtu jemi shqetësu me reagimin jo adekuat nga qeveria e Kosovës. Nxënësit duhet të ju kthehet motivimi, dhe mësimdhënësve duhet të ju kthehet dinjiteti. Është pa mundur me undërmarë masa për përmirësimin e arsimit pa e ditë gjendjen reale të mësimdhënjes. Ndërkohë që për nxënësit i marim informatat nga testi PISA, neve si shoqëri na mungojnë të dhënat informatat për mësimdhënësit. Në 10 vitet e fundit, vetëm 3% të mësimdhënësve e kanë kaluar vlerësimin formal të performancës së tyre. Ky fakt tregon se sa seriozisht është marrë kjo çështje. Suesit në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës është mbajtur një organizim nga qeveria ku kanë marrë pjesë kryeministri Albin Kurti dhe ministri i arsimit Arbrie Nagavci. Aty kanë ndërhyrë aktivistë PSD-s, të njëjtit kanë improvisuar një librezë me notët dopt në shenjë ironie dhe pagnacie me punën e ministrës Arbrie Nagavci. Për t'i larguar nga objekti kanë intervenuar policia Kosovës,
ku edhe janë arrestuar 7 aktivistë të PSD-s dhe janë shoqëruar për në stacion policor në kryeqytet. Në vazhdim ndishtë një disa pamje pa koment nga ky aksion i PSD-s para arbrije në gavë si ministrës arsimit. Për aksidentin e ndodhur një ditë më parë në rrugën në Prizren-Reçan, policia Kosovës ka dalur tashmë me një raport. Sipas policisë, vozitësi duke mos i përshtatur shpejtësisë së lëvizjes ka humbur kontrollin ndaj automjetit dhe ka goditur anësorët e rrugës dhe më pas ka rënë nga lartësia në lum. Më pas nga ekipi emergjencës është konstatuar që vozitësi ka vdekur, teksa pasagjerja grua pas marrjes së tretmanit mjekësor është liruar për në shtëpi. Me vendim të prokurorit, trupi i pajetës është dërguar për obduksion, thuhet në njoftimin e policisë. Përkaq një grua ka njoftuar policinë si është zhdukur djali i saj i mitur në komunën e Fush Kosovës. Sipas kësaj institucioni ajo është larguar nga shtëpia dhe nuk dihet gjë për vendodhjen e tij. Ankuesia femër kosovare ka raportuar se djali i saj i mitur, viktima mashkull kosovar, është larguar nga shtëpia dhe nuk dihet për vendodhjen e tij. Rasti është nën hetime, thuhet në njoftim. Ndërka që një person nga komuna e Skënderajt ka njoftuar policinë e vendit se personat pa njohur kanë thyer dhe kanë vjedhur në shtëpinë e tij. Raportohet se janë grabitur para dhe ari në vlerë të konsiderueshme. Rasti është duke u hetuar. E në mëngjesin e hershëm të së mërkurës është kryer një grabitje armatosur në një pom të derivateve në komunën e Ferizajt. Sipas policisë, një person i maskuar dhe nën kërcënimin e armës ka grabitur 300 euro para të gatshme dhe është larguar në drejtim të panjohur. Nuk raportohet për të lënduar. Rasti është duke u hetuar, thuhet në njoftim. Përkaq përfaqësuesi një banke në komunën e Prizrenit ka njoftuar institucionin e sigurisë policinë e Kosovës se nga kompani të ndryshme janë deponuar 3.025 euro false. Parat janë sekuestruar për hetim të më të qeshëm, raportojnë nga policia vendit. E me këtë lajm po e mbyllim edhe këtë edicion informativ të orës 15. Faleminderit për vëmendjen tuaj, mirëmbëjtje.